pra parë në këtë këmbëvështrim, ja ta mbaroj, parë në këtë këmbëvështrim, unë do të thoja që protesta e 11 korrikut absolutisht do të jetë një fillim protestash kombëtare, se deri tashmë kemi qenë në protesta të vogla lokale, do jetë një fillim protestash kombëtare dhe nuk do të ndalojmë në kërkesat tona për krijimin e një qeverie teknike për të zhvilluar zgjedhje të ndershme dhe të lira, qytetarët jenë zot të votës. Po, një qeveri teknike. Dhe absolutisht po, do të jetë një nga kërkesat kryesore të protestës së 11 korrikut, do të jetë krijimi një qeverie teknike për menaxhimin e zgjedhjeve dhe zhvillimin e zgjedhjeve të lira të ndershme. Me një qeveri të tillë, me një kryeminist të tillë, që po bën hapin e radhës të ndryshimeve dhe të arrimeve të kodit zgjedhor sipas interesit dhe qefit të tij, nuk mundet që të hysh në një palë zgjedhje me një kryeminist të qeveri të tillë. Pra qeveri teknike, me patjetër do të jetë kërkesa, patjetër lirimi i kryetarit të Partisë Demokratike dhe lënia e tij e lirë për të kryer detyrën e tij si në parlament dhe në teren si kryetari i Partisë Demokratike. Të mbash kryetarin e opozitës më shumë se 6 muaj, ka hyrë në muajin e 7, pa fakte, pa akuz, 3 vite hetim dhe absolutisht nuk janë në gjendje të ngrenë një akuz, atëherë çfarë bëhet, dihet që është një arrestuar dhe i burgosur politik. Do të jetë kërkesë tjetër e qytetarëve, e demokratëve, lirimi kryetarit të Partisë Demokratike dhe dalja e tij në teren në krye të opozitës, për arsye se një opozit pa kryetarin e saj në fushat nuk mund të kryej detyrat e veta dhe nuk mund të realizoj rotacionin politik. Me Polin. Poli, 11 korriku, protest e lajmëruar me kohë, do tjetë vetëm fillimi, sa po tha zoti Baçi, por do tjetë protesta e dytë, tubimi i dytë madhështor, le themi, pa krejun e Partisë Demokratike, pra nuk do tjetë prezent fizikisht, mund tjetë pa tjetër me një video mesar, si që ndodhi edhe në tubimin e parë, në mitingun e parë, por nuk do tjetë prezent. A mund që të krijohet një frym e vërtet, kur tashmë ne e dim që të paktën personi që krijon frym në Partinë Demokratike është zoti Berisha, apo jo? Po patjetër, pra prandaj duhet të hequr dorë nga hipokrizia, nga fsheja mbrapagisht. Prandaj unë respektoj më shumë Luan Baçin, Flamur Nokën, Albana Vokshin e të tjerë, se sa grupin e rishtarëve që kanë ardhur aty që fshihen mbrapa qeverisë e tjerë e tjerë. Kjo është betejë dhe protesta, në thelb dhe ashtu duhet tjetë. Dhe mund të argumentoj është për lirimin e Sali Berishë, si që bëni socialistët për lirimin e Fatos Kanus, kur ishte në burë. Kanë udhëheqësin e tyre, kanë kryetarin që kanë njohë, kanë kryetarin tani dhe de facto të legalizuar, kanë kryetarin në të mbyllur brenda. Dhe është legjitime që këta të kërkojnë pikërisht këtë gjë, pa u fshehur mbrapa gishtit e tjerë e tjerë. Dhe mendoj që thembi kësaj proteste kjo është dhe kjo duhet të jetë. Sepse në Shqipëri nuk janë rëzuar qeverira me protesta. Qeverit me protesta e rëzon kur blidhe 1 milion popull. Populli dhe devë dhe vërshon. Dhe pra, një këm veta i do nësën se e kupton. Protesta që i është bledhur e Tiranës ka qenë e armëve kimike dhe studentëve. Të dyja njërën u të rojë, tjetër e qavë. Tani, gjithë çështja është protesta, bëhet një realitet të ri në politik do të thosha, që dhe ka dy qëllime për vendimin tim. Qëllimi për të treguar që një festim ose një celebrim dhe këta thonë dhe bashkim, por nuk ka parë në një bashkim të them të madh, të pak të ndaj sa të dim ne dhe shikojmë, pas marjes së vullës, që është realitet i ri politik, një, dhe dyta është kauza Berisha, është ajo bluza, do të shikosh do jenë të gjithë të veshur me atë bluzën. Këto gjërat e tjera, janë historira të cilat bëhen ndryshe, bëhen në bashkëpunim ndërkombëtar dhe bëhen aty brenda në parlament. Se shiko çfarë po ndodh kjo. Në datë 1 janar, themelohet, domethënë është dita që hapet, siç ka premtuar Artik Romani, hapet një njësi speciale në SPAK pikërisht për zgjedhjet. Dhe jo më kot hapet në 1 janar që i bie 6 muaj, sepse sipas kodit tonë etj etj për ndaj. Çfarë po bën Edirama? Edirama po i merë në tavolim, pa logaritur për qarjen e këtyre, tjire, që qarë e dim lojnë do vërsa një perishën për para në ngrata, tjetëri, ka për këte, ka për arë këte, ka për atë. Iko ajo, po më flasë edhe prapa i është i tremur, prapa i është duke marë masat, prapa është duke me nduar t'i marë zgjedhjet me 38%, sa ka po 38, pa kice shumicës, jam unë thë. Dhe është duke i marrë tavolin, dhe të shërë përbënë, ato që më përpara, pa u krijuar spaku, nuk pyes të i bende
3 muaj, në qëse e kujtojnë lektet të metit të pensionet, po i kujtojnë, shdo ti porit pensionet, porit rogat, e ke vere? Gjimon, porit administratën në mënyrë të frishme, që e frishme ka qenë, flyri e administratën. Do në thënë, ne kemi 1/3 e qensu se që në nëzirë, se janë dhe kalamajt dhe pensionistët, të njerëzve të aftë në punë, ne kemi në administratë në shtmerë, të gjithë popullu, që jeton këtu, një në dy në e gjysëm e punon në administratë. Një në dy e gjysëm punon në administratë, është e frikshme si shifër. Po të llogarisë ata që punojnë, 18 të papunët, pensionistët, fëmijët. Dhe, çfarë do? Ky prapo e fryr, porit paga, porit pensionet, në mënyra kështu, e kemë parasysh, ba me laps, e tjere tjere. Pavarësisht se janë rriti i mashtruse në kuptimin e indeksimit të inflacionit e të çmimeve në një ditë vetë. I gri një shport e ushqime në Bruxelles, gri edhe një supermarket në Shqipërinë, dhe do të shikosh në Moskovë, po kohë ka rrezikë dhe të shtretë është këtu. Dhe në këtë kuptim, nuk është kjo protesta po, të arrozojmë, ti dhe flakën, po e ja kemi dhe një flakën, në 98. Ka iku me vrape, është në të stama, është marë kryeministria, është marë televizion. Dhe dy rrugë ka, ose të bashkojt i gjithë populli që nuk e shikoj, se nuk e shikoj atë e bashkia, nuk e shikoj e shkite që më militantë dhe shkre do vim, do të njipin furgoni, do vim nga Korçë, do vim aty, do të gjojnë Zotin Berisha. Por, për mendime tim, kuptim, kjo protest ka vetëm kuptim kundra spakot në them që ka futur liderin dhe mban liderin brenda dhe gjukatës e posashtë, asë që tim. Zoti Baqe, si do të krijoni këtë frymën për të patur më pas protesta kombëtare, si që e thatë pak më parë? Fryma është e krijuar absolutisht. Nuk i mbledhin njerëzit, këtu është nuk e mungon, problemi. Nuk mungon, fryma të jeni të sigur. Kjo është problemi, që si do t'i bëni për vete një? Ja, po ju them, unë në këto ditë kam qenë në gjithë qarkun e efirit në takime, po më shumë i fokusuar në bashkinë e efirit, që është bashkia më e madhe për gjithë qarkun, ku ka 40% popullsisë të gjithë qarkut. Dhe në gjithë takimet që kam pasur me qytetarë të zakonshëm dhe takime jo të improvizuara, po takime të rastësishme në trotuar, dyqan, lokal, kudo që të kanë dalë, madje, kjo ka qenë dhe live në rrjetet sociale, që nuk mund të fshinim asnjë gjë dhe përgjigjet e qytetarëve që kanë qenë të drejtë për drejta dhe nuk ishte si ti hiqje që mos i dëgjoni. Që të gjithë kanë qenë të gatshëm për protestë dhe të gjithë kanë thënë që jeni të vonuar për të na thirrur në protestë. Pra fryma është dhe flasim për një bashki, për një qytet si Fieri, që shpesh herë kemi anatemuar si të majtë në kuptimin e plot të fjales në numërin e votusve. Dhe kure kemi në firë një situatë të tilë, mere me mëndë në vëndet tjera, në qytetet tjera, se si është. Parë në këtë këndvështim, fryma është. Detyre opozitës dhe partisë demokratike në veçanti është që këtë frym ta kanalizoj, këtë frym të qytetarëve. Qytetarët janë disa hapa para nesh. Qytetarët janë shumë herë më të përgatitur nga ne për mënyrën se si duhet vepruar. Dhe a di si kanë qenë propozimet e tyre. E sinqert kjo, dhe përsëri po e përsërisë të, jam i detyruar të them atë që kam dëgjuar për arsye se ka qenë live në Facebook-un tim, dhe nuk e shmangja dot kur kam takuar me 10 qytetarë dhe kërkesa e tyre kanë qenë që në fakt më kanë vënë në pozicion të vështirë. Për çfarë do të vijmë në protest, më kanë thënë? Do të vijmë 2 orë, 3 orë, të dëgjojmë juve nga një fjalim dhe t'ju shikojmë dhe pastaj do të ikim në shtëpi. Unë dal më mirë të rrit shikojnë televizor, më tha njëri aty, juve do flisni kush do flasi aty, dhe s'kam se të vini në protest. Në protest dua të vit të protestoj, tha, dhe dua të gjej zgjidhje. Dhe propozimet e tyre, qytetarët janë vërtet për t'u admiruar dhe për t'u vlerësuar. Në dhënjën e ideve dhe... Në dhënjën e ideve dhe në atë që thonë me gjithë zemër. Ne nuk kemi thënë, jo për dhunë. Se në një moment dhe unë thashë, po si thoni ju, do përdorim dhunë ndaj policisë që janë vlezërit tanë, janë njerëzit tanë, janë ata që kryejnë detyrën, zbatojnë ligjin, jo, thanë. Por ama ne kemi format tjera, thanë, që të vemi të ulemi atje, thanë, të rrethojmë kryeministrin, madje është shprehje aty, dhe të ulej dhe mos largohemi me ditë të tëra. Një nga propozimet, ose të gjej mundësira nga më të ndryshmet format demokratike për ta detyruar të qeveri, për të larguar dhe për të kryuar një qeveri teknike që të garantoj zgjedhjet lira e të ndershme. Pra se dhe të largosh këtë qeveri me një formë proteste të fuqishme paqësore... Ule marë ndjesë që ju ndërpresë, kemi dhe polin në lidhjet direkte, ju e mbani mund besoj qadrën, po qadra u finalizua me marveshjen e 17 majt, dhe përsulli asgjë. E mbaj mund...
e mbaj mend çadrën, e mbaj mend mirë. Edhe atëherë patëm një qeveri teknike tremujore. Vetëm një minutë, Pol. E mbaj mend çadrën, por çadra u drejtua dhe u organizua nga një kryetar që ishte i shitur dhe ishte në marrëveshje me kryetarin e majorancës. Se absolutisht ajo çadra, një presioni tremujor, dalja nga çadra, një marrëveshje ku ulen dy liderët i majt dhe i djath dhe dalin që ande dhe askush nuk di as gjë se çfarë u tha dhe hym qorrasit dhe vemi dhe ajo qeveri që u krijua nuk ishte qeveri teknike absolutisht s'kishte lidhje me qeveri teknike po nuk ishte absolutisht po nuk ishte as qeveri e përbashkët për...